Ti e shkrejt kohë në rrugë, po e përmend të edhe ti që 50 javë si atje dhe vetëm weekend je në shpe. Qysh, sa është e vështirë kjo si punë? Vallaj, ai tash te let nuk ka, vallaj vështirë nuk ka, se atë ty më çon tash na ketë punojmë për parë. A vetëm sa për shef ti më s'po na kërkon. Pa parë ja e mira vetë tani, pse mos më punu me kamion? Se ti be pa parë s'ko gërgja. E vërtet, do la krejt punojna për pare. Por, ja, pe bënd, dvetër. Po, do në se po flasim pra, do të thotë ke puna jo të paguet gëgja shumë në Amerika. Po, e paguet mirë, mirë, që ta shqyshëro ekonomia sen, apë edhe, mes atore për mirë është. Ma mirë se me punu në sen tjetër, për momentin. Po, Armand, prej Kosovës, prej cilit venjeni, edhe sa je i lidhur me Kosovën, e the që veni njerë në vetë gjithë qysh, mirë për nësë ju jepet mundësia, veni edhe më shpesha? A, unë jam i Prishtinës, Prishtin Ali, edhe po t'ybe, unë jam i flakë për Kosovë. Unë tashte që tashe jem rritë, adem masi që jem dërpi shkollë e sene, më në mërë, bile në herë në vjetë, për ka 2-3 herë e kam qefë shtetë, abiden, momentin për shemë, ose po bajem e vjenë shpesh, Dhe që bëj, bab, apo merë me vete, hajt, hajt merë me dhe mund. Sëpse jo, se, qëre, ma, knasësia ja me është që atje. Apete këto kje është stres e sene, po në Kosovë atin zdi të qysh, zemë në që atje unë s'pjen. Po, qëka të pëlqen të Kosova, ose qëka të mungën, diqka që Kosova e ka dhe nuk e gjenë në Amerikë? Dashnin, dashnin e poplët atje. A i ke po, për shemë, na shqipto,